pyeta edhe disa banor të tjerë këtu. E problemi kryesor, gjithmonë në zonën e Lushnjës, është prodhimtaria, që nuk ju shite. Si burr i mençur dhe i vjetër që je, kë bën fajtor që këto prodhimet tona nuk shiten? Sepse njëherë fajin e ka vetë fermeri. Pse? Po fermeri njëherë thot, e shikoj njeri që mbjell domate, por gjithë domate. Bravo. Unë do shikoj, do studioj tregun që të shes. Unë vetë merrem me blegtori. Dhe e kam me kontrat qumshin, s'ke duhet të shoj me kontrat qumshin. Që je i sigurt? 5 vjet, jam i sigurt, jam i gjithsesi. Ne jemi një grup njerëzish, jemi një shoqëri e bashkuar. Që punojmë e kemi të siguruar qumshin në tank eftos dhe të tjerë për ngarkesa mikrobike që mund të rritesh në përgjysmore e shojmë 4 gradë, jo nuk ka shans. Kështu kemi gjetur zgjidhjen me njëri tjetrin. Jemi rreth 70 vella, 70 familje, që punojmë bashkarisht. Me sa di unë, në drejtorinë e Ministrisë së Bujqësisë, apo drejtorive të tjera në përrejete të bujqësisë, ka agronom që i orientojnë fermerët. Pra paguajnë për atë punë duke ju thënë, duke studiuar tregun dhe ju thënë fermerëve, do përqendroheni në këtë kulturë, do përqendroheni në këtë. Me dëgjoj dhe njerëz. Ne kemi vetë fajin në fermerët. Po, e kuptova. Se po të pyesësh që erdhe këtu, të erdhe me të pyetur ti ku vajte këtë ande. Edhe unë do ta studioj vendin. E nisa njëherë me perime unë kështu. Po. Modë sa hudra, sa qep fillim. Nuk u shitën. Atëherë u stabilizova këtu. Duke rritur blegtorin, duke u marrë me blegtorin. Dhe të shti pse kaq ashtu. U shej, nuk është puna, nuk vetë do të pasurin ka kratë nga shpatlat. Po mirë, ta bëj një pyetje tjetër unë. Po. Vin domate nga jashtë. Është tjetër, ajo është problemi. Që Ministria e Bujqësisë, politikat ekonomike duhet ta mbrojë fermerin. Po. Nuk e mbrojnë. Shikoj Kosovën që shkron. Konsumojnë gjithë prodhimet vendore dhe Kanada, Shqip. Unë di që në zonat në vendet më të zhvilluara, përparësia kryesore jepet fermerit. Ndërsa këtu fermeri është deri më sot, ja 2 vjet ka sigur ka lëvizur çik. Deri më sot. Nuk u kthye njëri nga fermeri. Një ish minister i bujqësisë më përpara u bë një grumullim njerëz sepse nuk bëhesh asnjë lloj subvenciimi. Ai që mbledh janë fier. I ngriti nga këta gurgurët, një problem për mështjerët. Unë kam përfituar dhe ai. Ishte i kraut të maj, të djathtë, kishe përfituar kështu, pa drejtësisht. Pa drejtësisht, dhe ja sa Shqipej. Unë jam kështu thaj. Por që Kosovarë, fakt. Nga këta të fjerit. Kam përfituar 4 hektarë, sa pemtarisa. Kam përfituar 4 hektarë, një blezir, sa vresht. Bora një 20 lopë, dhe kam rritur një 20 mështjera për të shtuar. Unë s'kam ushqim këtë jesu. Qa të bëj? Meri seri sa i shpirë mua të saj. është vend në krye të një populli. Për të shtuar. Ai në qytet merret me punë tjera, nuk është patjetër është vërtet ajo punë e dobishme se e ka gjetur rrugën. Sepse edhe qyteti nuk mund të bëjnë dot pa prodhimet, pa fshatin. Edhe fshati s'bën dot, se çizmen se bën dot fshatari, kuçën tjetër. Do bëj. Ndaj janë të lidhura gjëra. Janë të ndërlidhura këto. E di çfarë nuk më pëlqen mua, se qenë ke zotëri. Nuk jemi të sigurt në atë që ham. Sepse fusin pesticide. Unë mbaj mend që e mbollit sot atë trangullin edhe të nesme nuk bëkash, më bërë edhe shalqin. Jam hiperbolet ndaj. Shiko çfarë. Po na dalin që unë nuk mbjell, nuk tregtoj ata. Unë i bëj kam një baçë vet aty. Jam fillim atje, kam atë pikën e qumshit, nëse e pat aty. Por bëhet me hormon vetëm për zënin e lulës sot. Fillimi i banin ata. Brenda flak e kuqe jashtë, brenda jeshil. Urse në atë kohë, ne dhe thoshim, u bëj ylli domates, atëre vile, ylli nga jashtë. Dhe atëre, sa qojnë qekiti, atëre fillon të skuqe sa bëhe, sepse kishe pjekje teknike, biologike, me më thare. Kurse
Kurse tash shiko, nuk kam me. Nuk kam me, se kita bëj fermeri më përpara, bam për ta bërë këtë nuk e merr me ti. Diçka ka. Diçka ka. Që nuk shkon ka. Që nuk shkon ka. Por e përgjithshme është, tash edhe ka filluar vjen tavane për ta ngrohur edhe ambientin mos ketë ftohtë. I kanë dopje plasmasë në atë, me haqje. Dhe e nxjerr shpejt, ai pjesë bujk i mirë që punon. Fshati Lumth, mësova që Lumth quhet sepse dikur ka kaluar fshat. Ka kaluar mes atje dhe këto shtëpijet aty dhe dilte ku janë ca pema ndaj ata, dilte kështu, dilte shakun quhet fshati i vet. Njerëzit tu shumë të mirë. Dhe atje u nivelua me sistemimin, me këto. Për ma tanë, ka qenë me thellë që neve zinim peshk atje. Tash është niveluar, thuat i parcela. A është bërë një punë kolosale faktikisht. Kanë mbetur shumë njerëz. Por populli nuk e gëzoi. Pse nuk e gëzoi? Po çfarë pasojmë deri tash? Neve unë kam patur blegtori, kam qenë i dhanë mbas punës familjarisht. Por nëse mua më bëjnë një fatkeqësi se përballoj. Mezit kam çuar fëmijë të shkollë me 20 krerë gjellë. Duke punuar vetëm. Kurse ishtë ndryshe ka Kosova, ndryshe Maqedonia, ndryshe Malizi. Si nata me ditën Kosova më nesër, unë kam qenë në fshatrat Andesh, si nata me ditën? Mua mos më thuaj me pyet për çdo fshat, për çdo rrugë Kosovë se i di shumë me plen. Edhe i kam studiuar në për fermat. Shiko që më thot njeri në Reçak. E kështë fermë për matanë atyre Vorezat, ku isha Lugina në Reçak. Po. Ishim te edhe Vorezat, më thot, ishe 29 vjeqë. Sa më në ku ke punuar, që bërë një fermë me 15 krerë semental, ato lara kokbardhat, lara kuqe. Dhe sa unë marë, sot, kam ikur 22 vjetë, sa punova më punë zezë, sa 7 vjetë atje, në Gjermani, si përfundim dhe erdha këtu, ta më ndihmoj dhe kështë atje i stemë me saj. Ta zhabres, si që kemi nërë. Dhe sa marë atë rogë, që misha në Gjermani në punë të zezë. Por jam i fituar sa punon shpisa. Kështë marrë diçka dhe me qëra kështë marrë pak to. Kështu që e kanë shumë mbështetjen madhe. Kështu që po të doj qeveria me ato politikat e veta, i lë këta njerëzit ata që kanë ikur kthehen këtu se s'ka më mirë se të punosh në vendin tënd. Unë kështu e mendoj. Nuk kam, unë kam pasem që kam rënë rastit t'ikin që nga Afrika deri në Hollandë. Dhe unë asnjë ditë nuk kam punuar. Dhe s'dojnë të punojnë. Nësa në Hollandë o rinjë, kishë një 80 krerë lopë. Se e patëm parë punën tonë, e gjithë këtu, se patëm shkëmbim për vojë. Por, thash nuk rrë, thash. Do prish familjen, do prish këtë, do prish. Do largohë. Kështu që, po të punosh, ku do e gjenë formën për të ushqyer dhe për të rrotur, dhe për t'jetuar. Dhe për t'jetuar. Po disa ikin që s'do të rrinë familje njërë. Mos të kërkojnë dhogëri babaje, nëna këto, disa, pak për të pas atë lirin. Kurse tjetëri pse iku ky, do ikin dhe unë herë. Kanë shumë që s'kanë bërë për kopi që ka njëna ndeja. Kanë shumë njështë. Po ti ke shumë edhe që gjithë Tiranë, më burë, edhe rinë aty pa punë. Është ideja vetëm tikin, ku ka shkuar. Është kosto e jetese shumë e lartë për njeri që s'esh familjar, që arri me qera me disa. Po, edhe duhet kesh një punë që të unë kisha vajzat në shkollë, njëra ka marrë veterinare në Kamës, edhe patatën e merte nga këtu. Pse? Ishte 1000 lek, atje këtu 300 lek, sakrifikon të e merte gjithë. Jo, mërë edhe, si gjithë shqiptare. Edhe unë e marrë në kortë, se është më lirë. Edhe në kortë më lirë. Se ta ble aty. Pse ta ble? Vezën, patatën, zërë gjë aty i marrë. Kështu që edhe vetë shtërim në nëse një fjallë popullore, mbas Berihajs, mbas kotë zhurmës tjetër. Diqa, po mirë, se ta të rinë tani, jajnë që dembela me thënë drejta. Shko, asë njeris nuk ka dembel, asë njeri nuk linë punëtor. Po, se dembela linë? Jo, asë punëtor e dembel, njeri ju. Njeri ju mësohet. Mësohet. Baba im thëshe këshu, kisham një blamë të bogër, dhe thëshe këshu, gjorë birë, dembel thëshe bësh për një ditë. Po të zuri djeli, thëshe, në kërbat, pa unë rritë, thëshe, s'ke me mend për punit, nuk lëbis. Po. Faleminderit shumë për këtë bisedë. Edhe më falë që të ndalova se i lodhur edhe kjo va pak kështu.
Nuk... Tani shkon edhe ha të drekën me plakën. Ku ka kënaqësi më të madhe më burr? Nuk ka për. Për zotin s'ka. Lodhesh, për shkon në familje. Mo më pret vajza, erdha qik vonë, mëram kështu me një dy shok, kisha një problem. 3 herë mori vajza. Me rak. Babi qa bërë, ku je? Jam këtu, thëshë. Po punoj pak. Ja, kështu, njeriu. Njeriu për këto ka nevojë. Ka nevojë, po atje s'të pjot njeri. Mbarove punë, thëshë, të mam për kallë, për të regjë karrocën. Se lefderoshin disa, jo, kështu, jam më mbanë kështu pronari. Mos ja bëj punën një ditë, ndarë da shikosh të gjithë. Dhe që po gruaja bëhet me rak të merë? Gruaja? Për shembull, jo, pashtë nuk është pa tjetër që dhe se jemi familje, interesohen për njëri tjetër, nuk diskutohet apo. Nuk diskutohet apo. E mirë është. Ajo që më jeton kot që rompa familjen bashkë. Sa mirë e ke bërë këtë të bie djelis? Ja, për djelin e kam bashkë. Mos punove me mjetër rrethonore. Se çdo gjë është mosha, keni punuar gjithë jetën. A di çfarë unë shkoj në çdo fshat? Dhe të kam parë, të kam djetë, të kam parë, të kam shoh pjekur. që punoni më burit e mos punoni. Jo, s'rrim dot. Kisham... Unë kam dhe babin tim që është goxha në moshë edhe nuk e pa punë. Kam një, ajo vajza që them që kam marrë veterineri, kam tash në Greqi. Po. Dhe më merr pardije, më merr ka 2 çuna. Njëri 12 vjeç, njëri 15. Në të ketë me jetë. Edhe faleminderit. Tha, o gjysh, mos puno shumë, tha, mos e lere kështu, tha, se kalova një para infarkt vjetë. Kalova mirë, nuk pata në gje. Mos puno shumë, e do vi unë aty, do ri, një 3 javë, do ri aty, do të limojnë ty, tha, që njësa dhe këtë motorën në beharë, tha, vine. Po lere punë, tha, mos e shu, tha, po lopë, shitja vasha, dikjo, tha, shumë. Unë dua, tha, që që të ushqej, ty të rrisë ty, tha, shumë, se janë shumë të apru. A i më tha, jo, gjithë në të punoj vetë të shithë. Pa tha shumë ka thënë doktori që mos e lerë punë se do vdesh. E po mirë, tha, puno pak, sa mos puno, që kose sot ashtë. Vetëm po tha doktor. Po tha doktori, se në këtë formë ja thashë. Sa i madhja. Ku kuptohet dhe i? Emri si e kështë? Piro. Pira, të uroj gjithë mirat, e pa zemrën plot gjithmonë me fëmijët e tu. Edhe ti suksese në punën tënde, se je vërtet e admiruar nga njerëzit. Faleminderit shumë. Edhe ju vlerësoj shumë se jeni njerëzit më të mirë që takoj edhe se njeriu po të jetë punëtor, familjar, për mua është model. Është model. Ajo është ideal. A të ndihmoj? Jo, më. Ndizet? Po ndizet, e shidër. Qëry ku pas ka bërë goxha punë? Qëry ku pas ka bërë goxha? Po ju e ngarkoj unë lartë, dhe a i mi qasë më me afronë. Po peshën, a nuk të të mese? Po pa, nuk është. Sa është? Aq i përballoj. A ke parë në një gjarë për se tani kanë dalë gjarë pritë? Kanë dalë, të shi dalin. Ha, ke parë? Kjo, këtu s'ka dalë. Andaj po, kanë brarën rrugët shu. Se unë i kam shumë fobia. Sho, nuk kanë gjarë printu. Nëna hy në shpije, nuk kanë gjarë printu. S'kanë as helme dhe nuk kanë. Ti që, po pse ju burat lusnjarë jeni shumë të urtë, i thiri njeri grua, ja. Hajde tu i ka. Pse jeni shumë të urtë ju lusnjarët? Jemi gjakun edhe ujtë. Nuk e sha që e E me vaditjen, me ujë në vaditje, s'keni problema? Shiko, ka bërë përmisime, ka ndryshuar, ja unë sot kam 1 hektare gjysë që do të ujisë njësim. Kam larka, me e kam marrë me qeratë e to. Kam qërë ujnë sot. Ato zonë, po ka vende që, ka shumë vende që nuk është. A, është problema, ja. Po si shqe nuk është. Se s'ka qenë për para? Unë kam qenë në 76 fshatrat e Kozës, që nga Nikulasi, e deri gjitha të këmbillë Shqepa, këmbillë. Pa, në Nikulas, pa. Qofshim nderuar. Rob zoti e. Faleminderit.